Defrimi dhe Arbeni. Dy titanët, po do t'i të Dy kolosët. Kolosët. Titanët. Okej. Interex, faleminderit. Sponsor në Oxygen, loja e madhe shpërblyese në Interex, mos harroni 165 shpërblime me pare cash, dy iPhone të ri flak 16 Pro Max, dy motor elektrik, dy vetura T-Roc Volkswagen Ganz Neue, edhe banesën deti, Interex. Art Motion me shërbimet e veta lider në vend. Edhe NBA-n e kanë përpos futboll. Arbeni ka qef futboll, unë kom qef NBA. Basketball. Djem, zgjidhjet e asociacioneve i kom. Që doni, ju kallzoj, jo, ju kallzoj, ju mas një luni e zgat, kishë spiti, apo doni që ashtu? Ja. Pse më jo? Se s'ka ndodhë kurrë. Luani dhe binduni. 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 Binduni A3, thot. A3, binduni. A3. Olimpik. Stadiumi. Stadioni jo, Defrim. Në Romë është Olimpik. A4. A4. Plaku. Tutje. Tutje Arben. B2. B2. A mund të më konë... Kali. Bazeni, oja. Plaku pse bazeni pishina, po thu? Po, pishina, Pse plaku? S'e di për plaku, veç për olimpik. Mu shkemi njerë te stadiumi, po ka edhe... Jo! Pishinë olimpik. Defrim? B4. B4. Qeni. Kafshët. Kafshët. Pse shka kanë lidhje kafsha, qeni, kali? jo. Oni. Oni. Krua. Kru, me pi ujë. Po, okej. Për besë që Arben është e lehtë. Tirararara, tarararara, tirararara, tirarara. Unë që di me knu, ta kisha kallzu sakt. Po, edhe të kishe ditë me knu. Ha? Me F, pra. Xhemili, a, a më nëjve, a qëllova në i notës bila? Bravo, Xhemili ka vesh, vlla, artist. Për herë që i kishe bu katër kovera. Kujtova që po na vjen asociacione, sonte dashta me t'i përmend. Dalim te Defrimi. Arben. Okej, flaka mundet me konë? Kroi flaka, do më thonë kallët kroni, flaka olimpike shumë e bukur, po. Flaka dhe plaka, po, ky mos e tha. Defrim. Hajde, bëqirme dhe A2-shi. Hajde A2-shi. Vajzë. Vajzë. Emen i zgjidhjes. Nuk e ka kuptimin qik. është për qik, po. Fitore, po së fitore. Fitore me vajzën, po. Fitore olimpike, fitore... Jo. As. Beni. Beni. Qilimi. Kali qeni. L. Jo. Teomani e diti. Tutje. Defrim. B3. B3. E bardhë. Violina. Në B. Uh, këmba, diçka, po më lidhet me qilim me kalin. Qilimi, këmba, shkel, këmba, bardhë. Jo, Arben? Nëse violina dhe në korën e parë, po kurgjë s'po lidhet me e parë. C, një. C, një. Flokët. Zgjidhja C kuror. Flokët e gocës kuror, kuror, bravo, jo. Se i bojnë kështu qikat. I farë kurore. C4? C4. Vetura. Beja, a mundet me qenë qimja? Po. Violina ke për bisht kalit Po, kuptova. që i bëhet harku. Qilimi, qimja bardh, Po. kimja qenit, e tjera, tjera. Në C ose në A? Flokët dhe vetura. Nuk kam naj ide, tutje. C3, C3 Arbeni, këpucët Arben. vetura, flokët, këpucë. E dini që bojmë kësi trika e këpucëve, e flokëve, e veturës. Me N, Xhemili. Shkronja e dytë është bashkëtingëllore azanore. Çfarë bashkëtingëllore? Dy shkronjëshe, bravo. Shkronja e dytë. E dyta është bashkëtingëllore dy shkronjëshe. Tutje. Dëfrim. C2. C2. Muri. E murit. Këpucat, flokët, qikat. Si të. Besa edhe t'jep. Ndrrimi. Me ndru flokët. Po. Ja jep dikuj flokët, ja shton edhe 20 euro, ja merr. Jo, Arben. D3. D3. Mendje. Hajt, sa shpëdia leta holl, po thom. Mendje holl. D Bravo, holl. jo. D4. D4. Fytyra. Tutje. Arben. Deni. Deni. Dele. Delet. Dele. Nuk e di të më konë delet janë të bardha, mendje bardhë, fytyrë e bardhë, fytyrë bardhë, jo. Jo. Dëfrim. D2. D2. BI. B. B. Që që... S'kam naj ide. Tutje. S'kam, Hajpi ves qika. Kolona D ka zgjidhjen me dy shkronja. Kolona D ka zgjidhjen me dy shkronja. Me dy Që që kjo bija, shkronja. a vjen Ha? a përpara çto dy shkronja, a mas... Ja vetëm o kjo. A s'lidhet me çto dy shkronja të poshta? Jo. A, okej, menova mos është... Dy dele, bi është dy, dy menje, dy ftyra. Dy ftyrsh, jam me dy mene, e tjera, tjera. Apo pajtohi? Po. Po, a qolë një dorën shej pajtimi, që votoni si parlament? Bravo, Po. bravo. A keni gjetë sen, sen e kanë gjetë, po më doket Xhemili i pari. Në gjë. Ngjit. Ngjitja murit. Jo, të flokëve, jo. ngjitja murin, ngjitja këpucëve, mi ngjit veturën. Me ngjyros, Mi ngjyros Ngjyros. veturën, mi ngjyros, mi ngjyros këpucat murin. An e keni gjetë? Uji i kulluar. Qatë kongë që u mundova me fishllu. Uji i kulluar? Po. Rreshti i dytë i kongës. Fshati krua, fshati, fshati vajz në Shqipëri, fshati olimpik, plaku i fshatit, kry plaku. Fshati qimja ngjyrosja dhe dy. Të fshatit, të mira. Vezët. Vez fshati, ngjyrosja vezëve. Për Pashkë. Po pra, Dy vezë. Kim janë vo, Po. Asociacion 2. Janis dëfrimi. Po? Xhemili ka një... Shumë urime për ty. Shumë urime për Kush? ty. Majlo. Shumë urime për Majlinën. Shumë urime. Shumë urime për Majlinda? Ha, ha të shoh në kaj pazes që aty sa. Urime. Pa që s'pat në piano në e sen kështu. Kush e zbuloi bre? Ja këna uru na krejtësh. Apo, a? Xhemilit e ronë men. Ai ha. Kjo e din që është në rren mas emisionit, jo kom punë, puna që më s'marrë me na qitë kaj kafe. Edhe. E se din kjo që na e pagu kësaj. Ne, he. Asociacion 2, dëfrim. Hajde, Oni. Ani? Herët. Zgjimi. Jo. Arben. Po tre. A 3. Mirë. Qëndresa tha, mirë mëngjesi. Mëngjesi janë e të kënej, mirë e ka, po jo në këtë rast. Dëfrimi ke bukur si afër? Tutje. Tutje dëfrim. A4. A4, keq, Dita. mirë dita, keq dita, okej, e, jo. Dita mije, dita. O dy. Jo. Jo. A2, vonë, Po vonë dhe shta me. herët vonë, mirë keq. Ora, koha, ja. Dëfrimi në përgjigjen e parë kun shumë afër. Me flejt a është. Bravo. Flej herët, flej vonë. Valla veç s'më përshtatet gjinia se pa të se kisha lorë. Bravo. Slo. Slo më më pus. Thash më të kallzova pse jo. Po, da, Herët po. flej, herët flej vonë, flej mirë, flej keq. Ti tha zgjimi. Zgjimi, po. Dhe përfundimtari Arben? Uh, përfundimtarja ditën. Flej ditën, ti flen ditën. Unë e flej, Allah. Jo, dëfrim. B4. B4, Sidomos mas ditën. Një. fantazm, Qyteti. bravo. Qyteti fantazm. Qyteti fantazm, unaza e qytetit, qyteti dashurisë, policia e qytetit. Flej edhe qyteti. Flej edhe qyteti, ty besti këfa. Tutje. Arben, C3. C3. Karrik, Karik. Elektrike, C elektrike. jo, bravo, jo, C2. C2. Lule. Lule, karrik. Hapja, me thonë qelja, s'po di. Hapja Ej. karrikës, qelja lulës. Jo, Arben, C4. C4. Shkolla, Një ditë kretë lojat e luleve, po vaki këshim gjetë në se. Ja, s'është emër Lule. Jo. Jo. Tutje. Tutje defrem. C1. Cëni. Udha. Udha. Bën edhe rruga. Po edhe ma popullor që udha. Udha. Që ta shkolla, trajtoni pak në shkolla, i shkollës, a najsam. Tutje. Arben, D2. D2. Palto. Zgjidhja D dimri. Dea Dimri, jo. D4. Qëndresa, jo. Në pati deta, okej. Ha? D4. D4, Defrim. E kuqe. Palto. E kuqe. Tutje. D3. D3. Rrushi. Hmm. Të mana, për nisë është për na porosit që ato? A kemi ra kongës? A kemi ra? A keni me këllu në fund? Rrejtë, o man. Rrushi. Po, rrushi, po shumë, rrushi edhe kuqe me Edhe ven. kuqe. Ha? Ha? Me ven, rrushi edhe kuqe, po palto, A, me ven. Vena kuqe. ven, po verë. Gjitha dhe verë s'është. Jo. Tutje. Palto në verë. Mund është me veshë, ku pasi s'kesh me Vesh, palto në vesh, verë. kur- Deni. Denje. Plak. Plak. Kush? Thuj. S'është. Shami, jo. Shami e kuqe. Moj shami e kuqe. Po. Hajde rrushi me shami. Me më? Jo, thuje Xhemil? Ha? Mbules. Plak, mbules, palto, jo. S'kam ide diçka. Beni. Foli mu se më vjen marrë. Rrushi ka të bëjë me një tregim. I edhët? Ja. Jo. Zgjidhja Është tregim është. Dhelpna kuqe. Dhelpna rrushi, dije që dhelpna shesin Se rrush. ka rrit. Rrushe. Po pra, dhelpna plak edhe paltat apo. Di që i bëjshin aty përpara me bisht dhelpna, mira mu pak se kena mujt me qit bishti aty, po a po po të asociacion për beba. Kush e ka gjetë cen, Më dha lule. s'është me zë i shkollës, karriket në ku, Klas. lulet në ku, edhe i ka hup udha në bërë, o bori shkollës, Pa, pa, pa. lulet në bërë, karrik e oborit. Flej, qyteti, obori, dhelpra. Ram pa pa pam pam. Dip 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 dip. Kush e din, le ta thot. Kush është më i bukuri në botë? Arbeni pasqyre. Arben, apo do ka qëto tri javë që na ka rrë dashria ndërsjell mes mua ty, ajo. Është një Ty po do këtë. është një tronditje kështu e Jo, lehtë. be, Ajo, okay. Mos u tut, mos u tut. Unë si budall bë jam si ngërditën qysh senët shpejt. Thash mos më ki gërdit. Cila na nimon ma shumë? Cila ju nimon mas shumë? Arbenit i nimon mas shumë qyteti. Qyteti. Ty të nimon mas shumë oborri. Oborri. Edhe dyve ju nimon edhe flej. S'është më shë? Thuje. Shtrati, flejnë shtrat. Shtrat qyteti, lumi, e nëjsan? Jo, borrin qytet, jo, dhelpna në qytet. Diskotek, po, të kënu, dhe, dhelpna, koncert. Drita diçka sot. Jo. Me që, thuje. Qyteti a? E qyteti ka. Qetë, s'është qetë, qyteti qetë, flej qetë, obori qetë, dhelpna qetë, jo. Qyteti. Arbenit i konvenon mas shumë ti bëja, se i ka ra me shëtit. Mos është mbyllja? Jo. Pa ju majtë që tu deri të mërkurën s'pilo. Okej. Lajmëroni në shtëpi, thuj zvim, se si mi ka di mi gjetë. Big Brother për bojmë, Xhemil Nisja hekesh ato të njeltën. Arbeni kryeqyteti s'është a krye. Ja. Mbresë. Zgjidh, a jo, kështu ju kallzu kuku. Kështu përmend diçka, po jo. Drita, a tha, u tha se... Jo, katër shkronja i ka. Zgjidhja. Është sen që muj mi prek. Aha. Përpos që mi prek, do të plot sene qera mi bo, po s'po du mi nimu ma tepër. Si të mërziti, ju nimoj Bari. kështu drastikisht. Jo. Qyteti Bari, o Bori. Ha, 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 ne, ne, ne. Qysh qyteti Bari? Bari në qytet. A qyteti Bari? Qyteti Bari, po. Ha, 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 që, që të pari jeni? Ha? Parka. Italia, jo? Park. Katër Jo. shkronja, po. Po parku i ka katër shkronja pa. Jo. Defrimi ka shku për skajt? Ides. I çka? Ides. Ideja ishte zgjidhja jo, tuti. Pula! Ah, Pula, fleme, pula. Qyteti Pula, Krasi, thash Arberit, ka me shetit, Pula në bor edhe dhel pra dije që e kanë po pulën. e. koproduksion, kanë një firmë për Jo, bashkët po, me na, Pula. po. Jo, në pulat. E kështu ju ndihma ke, që shke asociacioni parë, zgjidhja? Asociacioni parë vezë. Veza, vezë. Po. E do të më thonë, që shke asociacioni parë, po i kisha nimu shumë. Po. A, po. A, po, pra, po, po, jo, kish kfilla, ja. Qu ba blok, qu ba blok. Mirë Çka pak mesi. mojmë? Kispet javën tjetër shihemi prapë shikues të nderuar. Tash pri dëgjojmë një këngë të bukur. Çfarë si titullohet? S'doni me kallzua sekret, a? Shu ushtarak. Sekret ushtarak. Sekret. Hajde, kush e di çfarë këngë 1 milion dollar në të kredit lirisht. Unë e di, unë e di.